të plot. Partia Demokratike e rithemelimit paralajmëron ndërmarrjen e çdo hapi të nevojshëm për zbardhjen e asaj që e quan aferë të kryeministrit Rama me ishkreun e kundër zbulimit amerikan për të dëmtuar Partinë Demokratike. Edi Rama duhet zbërthehet, do ketë, e thash dhe njerë, komision hetimor parlamentar, do ketë çdo përpjekje, do ketë çdo bashkëpunim me institucionet e shteteve të bashkuara, për t'i shkuar gjerë në fund kësaj çështje, e cila len, e them këtu, një hije të tmerrshme. Për Sali Berishën, fati Ramës duhet të jetë i njëjtë me atë të McGonigal, të cilit thotë se e pret një dënim prej 8 dekadash në burg. Edi Rama duhet të shkoj dhe të psoj fatin e Charles McGonigal. Duhet të ikë sa më parë. McGonigal mund shkoj gjerë në 80 vjetë denimi, absolutisht asë një vit më pak nuk meriton Edi Rama sa ju. Ka krye aktet të mërshme. Berisha komenton edhe heshtjen ambasadores Kim për këtë çështje duke e lidhur me gënjeshtrat e diplomates për të në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në një nga intervistat e saj, ajo shprehet se ka bërë hetime dhe FBI. Ajo tha atë që Departamenti i Shtetit nuk ka thënë kurrë. Tani e din ajo, nëse e përdori për të mbuluar gënjeshtrat e veta që i ka bërë qeverisë vetë për personin tim dhe përdor si mburoj, apo çfarë është, unë jalat për hetim drejtësisë së Shteteve të Bashkuara. Hetimi jala në dorë drejtësisë në Shtetet e Bashkuara, të cilat jo më pak se një herë i quan shtet mik. I takon drejtësisë së Shteteve të Bashkuara të bëj hetim në përgjithshëm. Berisha ju përgjigj edhe reagimet të kryeministrit Edi Rama që deklaratat opozitës i krasoj me një gjysh në Big Brother. Rama foli për kazane Big Brother, për tregun e Big Brother, po sot Rama e din që janë të gjithë mediat e botës, po qahen, është afera që kalan mrapa çdo lloj problemi tjetër në mediat e botës.